në ndishtni në kanalin të në Youtube duke bërë subscribe. Lajmi fundit, stuhia e pasakon të mbërin në fjerë, jazdi paracitet gjendja. Reshet të den dura shiu kanë përfshirë edhe qytetin e fjerit, ashtu si qishtë të parashikuar moti me reshe ka pushtuar qytetin dhe rethinat. Diri tani, si pas raportimeve të gazetarve të rajonit, nuk raportohet për dëme, ndërsa shiu vionë, Momentalisht situata paraqitet normale, ndërkohë që në qytet nuk paraqiten akse të bllokuara si pasojë e rreshqeve. Situata është nën monitorim të vazhdueshëm, ndërsa më të friksuar ndjehen fermerët që kultivojnë prodhimet e tyre në sera. Kjo për faktin se në situata të tilla më parë ka pasur edhe dëme të konsiderueshme, rreshqet shoqërohen që edhe me rrethë dhe bubullima. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.